Banorët e fshatit Burimas çohen për herë të dytë në protest për shkak të mungesës së ujit të pishëm. Prej vitesh ky fshat vuan mungesën e ujit të pishëm, por në krahasim me vitet e kaluara, thatësira e këtij burimi filloi shumë më herët. Konkretisht, që në muajin qershor, banorët shprehin se është shumë problematike mungesa e ujit, ata detyrohen të shkojnë të mbushin ujin në fshatrat përreth, si dhe tek i vetmi burim që ka ky fshat, ku duhet të mbajnë rradh për të siguruar ujin e pishëm. Shkolla me fëmijët nuk kanë të lanë duartën. Pale, ujë që të në banjë. Ujë nuk u ka këtu për arsyen e thatësirës. Që puan njerë një investim para një muaj, një shoqate, edhe u odhe 10 melon lek, u që pua vetëm 20-25 metro, një melon në odhen, 9 melon u engën, u vodhen. Edhe prapë u be lajmë, sigur vëllë berda eri ujë, vëllë berda s'ka ujë laj sytë. Në protestën e parë, na uzatuan me një pus, i cili a i pus vajti vetëm një muaj uji, edhe prapu tha. Ishte për të apur 100 metro, edhe pus i u apë 20 metro. Jemi ere 2-3 që grijemi. Dhe do të ngrijemi. Kam kryu që unë të vetë mbush uji. Rash dhe qezma me suan me zonë. Ne di me për njerë. Këtu ka shumë plejtë që nuk mundet të vejmë të mbushën do të ujë. Vete drugët. Po i lutë e njerëzive që na mbush një ujë për të rojtur, për të pirë me peshim, pa le për të larë dhe për të gjërat të tjera. Do t'ju lutemi shumë. Lajmëruam kryetarin e komunës, nuk mori mundimin që t'vinë. Administratorit të njëjtën. Krye plakun e fshatit që a i duhet jetë në balë të fshatit. Ne nuk po kërkojmë në një gjë që s'është e drejtë. Ne po kërkojmë vetëm ujë. Ne tashi do këfilojmë një fushatë që kemi mollën, ne nuk kemi ujë. Tashi ku mundet të bazojmë ne, pa nda ju lutemi shumë, vetëm media mund të nëndimoj. I ka marrë dhjen telefon, i thashë të lutem, hajde s'qaroj njërëzit se janë tirituar, i thashë nuk kanë ujë, i ka erdo shpirtin majtë undës, hajde s'qaroj njërëzit. Tua ju i thashë që do presim për një javë, për 10 ditë, për 2 javë, edhe në njërës jemi, nuk jemi kafshën, po jo ti të më thuash mua që, po si duani i ka punë, i ka bërë zoti, ne do mendojmë, po da tapim puse. Si të venë këta fëmijit, në shdo një orë dalin ose në 20 minuta, lajnë bua, këtu nuk ka ujë. Se nuk beri bashkia të silë të një nga këto të që silë ujët, tje silë të vetëm në shkolla, për fëmijit njërë, për fëmijit. Si pas banorve, pusi ndërtuar rreth 2 muaj më parë, shteroi brenda 2 javësh duke mos e lehtësuar as pak situatën. Ndërkohë, në protestin e parë të banorve, ka qenë i pranishëm dhe kryetari i bashkisë Maliq Gëzim Topçiu, i cili ka deklaruar ndërtimin e një ujë sjellësi, i cili do të jap zgjidhje përfundimisht furnizimit me ujë të gjitha fshatrave të njësisë administrative po janë, ku bën pjesë edhe fshati Burimas.